Si djalë, se gjithmonë për djalë kena qitë push. O, babi. Mos ma zgat, o, po, gëzim është ky. Hajde, kafe, kafe t'omle me pi. Po, a ti dhëmë me i re me ta bjej kafe, se po ta qef me shku dhe me po bebe. E të marrë rrë, zoti, me po bebe, ka do me po bebe, bebe. Mare me shku burrin te gratë. A di që është e tash, e? Po, ami, ami. Po, Ami, dy kafe t'omla, T'omla me sheqer, po. me sheqer, e gëzim kim. E, me i re, mi bjerë se s'ko kafe këtu. A në shpejt pas më patët, jo. Më le kafe në babës, të më lëbënja. A, Babë, do të mirë. Lungë që nduhet për ti. Jo, që. Eh. Më bre, e valla, e bo mirë. Ta fil të bonde, ta fil. Se erdha, bo, erdha. Ku ke java, i nëse më gosi u vanjure pas. Ja, marrë keshëm sela në algohonën se u tova e la shtele keshëm sela se ora. Sa të mas t'i ka morë zoti mete e shku të gratë, marrës, arës me ku burrit të gruje. Ja, bre, bab, jo, te gratë atje shka me lypën e për zotin atje. Ish nona, kjo gruja mingjës aty. Demek nuk ka ke kon, ha? Ja. Eh, ngoto. Gjøre, ta fil. Ah, Duhet me kiqiru do sene. Gjithmonë ma kon tradit me qitë kush le djallë. Po, o, bo, Se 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 s'kishte ngëtë sell. Po. Se mas pari a le një moshkël që bëhet zoti i kësaj pasuninje i kësaj tutë. A le edhe i push. Po, i di, pa që ata kena qitë push. Besë edhe kena qitë push me hjek tutën fëmijë pi pushtës, le të mësohet, le ta mësoj veshin. Pjesa, a, hiq mos shkohet për gjë tjetër, djali vile të tramqak. E nipi, sojnë të nxjerr hokin. O, bo, po, unë edhe të më ki pas djallë, kur si kum rem qetë, e kena pas shërovin në bërë, kur i qenë se kalon me hi. Hajde njeri boba, po... Edhe hokin ta nxjerr, po më fal, ta nxjerr hokin që se jenë belopën, aty janë belopën. Oj, mirë, unë ku s'më go, s'më gove, hiq po shkoj truti dreqi, ju gove dojve ty. Mani, po e të sadik vëtë mirë ka. Dhe sadik, po ti si gove sadikit, po shkoj truti dreqi, i gove januzit. A është nuk i qire E, në këtë puna që në këtë ram qatë që të honë. Po, Po me këtë ram që ta qatë që duhet me ta shpi pasunin, mas me pos djoli. Se ata janë qatë që më qyë me ta morë pasunin. E po që ata djoli është edhe qitet push për to. Babja, a ke qitë push kur kum leone, apo pa monjë? Unë e kom, jo, më rësfarë unë e morë, jo, më farë, vallaj ka qitë, baba mun, kur se harroj, si se dhe moj mend. Nona ju ta kom hanë vetë. E të të ditë ne, nuk u largoj sa fort për shpis, jo, në boshë e nëse të rreth shpis, për nëjtë nëse, e dita që vapja adhit, ty prashit më konë boshe, veç kur e kom një manzerën, ka, tri herë. E dita, valla, veç e la shatin në drejt, që shpije, kur hina bërë, në unë të dojë për kullës nuk preken të ta mërë ke me që po flityre. Ta myrë dhe vërbirë, që azim thë se u bone botës. Ani për nonë, myrë dhe tyre. Veç kur e kom një babët morë, tha qosë është hoj. Ta fil, a je kam gënë. Po, E, ku ke? E, gjithë më kanë kullë. Ta vërbirë tha u bone babë gjithë, edhe ti u bone babë, e qita tri herë më nxjerr sa e detës. Ta tish me një kofer, ma ka qitë kutin. Unë se kom net me ta qitë kutin, se ma ke prish qifin që qitë e pusht, pa qitone. Ani, bo, kur rrit nera. Po, me nërë kot, të dajma kona det. Qetë push për djallë, Po, se po. ta zo, ha, E mirë qetë push për djallë, e pse qetë për djallë e për qik nuk qetë? qëre djallë jam. Ko me se i lësë, Ha, edhe qika është e lësë. Bile, se më të dostën, se qika nuk ka. Po, në qike nuk e kim as për me qunë në frënd, as me qunë në gurbet, po e kim me nejt në shpi, e me na ru sojnë tunë. E me shtu sojnë tunë. po, Se edhe në unë jam edhe ju të qika janë kom dikun. Qa push nuk qesëm, se na rujnë edhe gungën. Tonë e kemi që të gungë nonës. E, po për të në nonat e çikat nuk i lamë me na donë, po i rujmë për me na shtu sojnë tonë. Ata la. Po këtë mirë ma la, po, po. Të, unë e kum ni, kum ni që njoni, kish qitë pushkë për çikë e për djalë hiç. Dhe, dhe, çfarë marifeti ky? Pa, kur ish kanë martu ky vetë. Po. Është pa marrë vesh me atë fisnikën e vet, tha dojna me dalë me rrnu në gjeti, tha. Po. Edhe dojna me rrnu, tha veç na dy. Po. Edhe, Dulën morën në shpi sheher, ata u dalë pi pleqve. A plak i ti ish pas mërzit, këgja Po që është pas mërzit, me. Po, edhe, mirë pa apet e vladë, mas një një mujt, të të hajtë e merë plakën e vetë, me shku sheher, me po birin, a ka bo parani, ata. Kur shkën atje, cokat n'dere, vozoj, cokat n'dere, vozoj, ata dhe që këshëshin me burrë gru bashkë, Qa qelën mi. Ja, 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 hiq, hiq. Ja, ata e na morë vesh në shtu, hiq. Kur mas një, dy, tri ditë, vje baba i nusës. Të një me pore e nusja, valla babës, mu i paja qele, a në këne, ja nisi mu me kojte, mu mërzite, ja qelën derën kë, burrës pa bërë dha hiq. Fëmija i pari leti djalë, kur gjë. I dyti djalë, apet kur gjë. S'ka qitë pushkë. Ja, ja, jo i pushkë, po hiq, një kafe kujt ja dha. Kur i leti qik, dul, penxheret, shpisë e qiti një tri herë pushke, i thirri krejt shoke, dashamire, miqe, shka pate, i zjafet madhë, po dorë më tha. Ku do me dorë më thë? Edhe pe vesim, po, roti bo, pe vesim tash si këta, miqe, shoke, jarona, pi thojnë, po mirë vërbuti, po të dy djem, ne që qite pushkë, po atë, As ku i ka fërë bukë që dhe për gëzim, e për qikë shka kështë të thaj, Allah e dha, dy djem dha jem të meta. E ty i ben dha, s'moj më që ma qelin derën dha. E që këtë qikë dha që më ka letë thët, ishalla i gonë në nëzë vetë, e moj më që ma qelin derën dha për të dhe. O, a dullën të të fjallë të minja, po thash që ti gove janë nuzët e jo sa dy që të cito se enë sa viti di. Me të qiru. A të shera e fjallë që të Nipi të nxjerr hokin, ky e ka ditë se e ka bo bobës vet, edhe e din që të vjen ka me e bo pa atë mazi. A, gu, lidhen, gue, djallë, halal edhe bullë kusha. Po. Edhe joni e kish pas zoj nuse me qef. Po. E qifi. E u martun, ky jo dhe se nisi me kënu qysh janë vesh. Ah. Dhe mes mu do pi pleqve, i tha më dhe se më kanë gjallë sretit, e shka bojnë ta pa mu se qëre, ta amë dhe mu, a pleqtë e tu. Ky tash për mos me, dhe ki me anglatins me të mirë e me marifet. Ta shka me bon, sa na mu do tha me dalë në qerë, se në ujtë dhe qysh me qëra. Mos me zgotë. Ky e di se çfarë ka bon, po dhe ki me marifet me anglatis, nusen. Mos me zgotë, dalin në qerë. Qëra që aty. Ky javës, baba dhe nonat nusës, kishin mush një bushë me bakshish, me shku me po dijen e me. Kur ta katin ka bgjik, i hetën. Ajo me anë të do e në shka, kun të vish deli që të bgjikët, ha, të të jena orë në ju po, kërrup, jo më qenit që futi fënqilikin. Po. Ta jes një lirisht. Kur u këthi të veç shu që tha, më go ke diku se pu, tha nona baba jo të shinota dhe i tha shef në kësi, tha, qysh, po të e nona baba të mitë, tha ata të mitë pse jo? Jo, vallahi, tha, sa kanë shtin komën mrane, tha ta këtu. Ty më do të mu, thonë, du ty, tha vish në dy në mo, me rënu, sot kemi më. Jo, bojnë, s'bojnë, qysh me e bon dhe kollaj. Sa t'ja bojnë, sa të vjen ti, me gjithë mua shkujmë të tënë të mi. Të ku shkujmë në të rënyrë me ata të tëra, ata që të kanë derën që le të sa e du. Ah. Edhe mu rrëktheja apet të prind, e që kjo është burrë. Që kjo është burrë. Allah e babë, qëre, nështë ty për do këtë burrë veç mu hiq. Dhe mek me dol, me marrë shpinë gjetje, me nejt disa muje për me anglatis në usës që s'duhet ashtu po. Si t'ja e kështë anglatis një të rinjve? Tafil! Po hej! Tafil! Po ja! Rrim, tafil, rrim, he burrë. Mos po më thrasin në sem një vynë atje, bo. O, së ngove hiq e më zë më keq. O, o bo, ma të rasim pas ka orë. Po, si në men, ma, si në men. Hajde, ma të rasim, hajde, hajde mirë se jërë. O, hajde rasim, për zotë, a mu i duhet. Eu, kom dunë të në hajtë bosh. A ndjeve që kenë gëzim? Na ka lej djallë, e vallahi u gëzova dhe s'u durova pa qitë punë, a qita une? Po, po, ti qite, po qikë ka lej, jo djallë. A? Qikë, vallahi. Po, a, po de, qa, qa të më po ku a qika unë djalli? Po, unë që ma po kësaj, unë që. E i, ha, e, ta fjenë, po, a? Po, po, ta fjenë. Ka po mirë fort. A, mëre, baze Hasemi ku mo, i kom vesh, ti e që të hondis. E, po, bre, se të metë me kishë ajo fisnik e emë, plak, qenë të të. Po, ti e boj, ma dhe të fila, e mokën e të. Po, sa me bo? Një mëja pak, një mëja pak me. Po, e di. A t'ja u prejë në këto? A vetja? E për gëzën e kemë, bre. Do të qenë të rëzisha për akim të komu bo. Hajde. O, mirë se të lena, ko më sa firë Ku mëre, ku më përsinin, Me, me më fali, pak, pak. O, hajde më të burë. Mirë se erdhe burë. O, hajde boshi, e hajde bon shumë bre burë se vallaj në gëzove ka nonkin. Mirë se ka pru zoti. Jep ja qik nej. Që a ko mo? A, kush? Po, pak, pak që aty edhe një... O, me re, ma, ku është jashtë? Jo, s'paska, ka ka të kërë dhe. Unë që për burë hajde bon shumë. O, fa. Edhe me më mëqy me emre që tonë. Po, bre, ku është ai? Albert, që bre pak? Hajde, pak. Hajde bre pak, Albert, ta vetja pak. Wallahi. Po ti di mundës, mundës, po që qyrë që për gëzime, ku shkoj, si për gëzim shkoj. Hajde të këtë, A, goja tu. A, po, për të ka shpjetë, më thonë se ose jo, fu këgjë. Hajde zemra tjetë, hajde. O, zemra këno! O, bashkë me ju! Ja, vallaj të më. Vallaj në ke knaqë. Zotit mirë. Po, Për cilë. Ona tha, preka gati dhe gjithë me dolë në tonë. U bo. Të në burra. Për hajt djalin. Për hajt djalin të përbërë. Jo, qik na ka le. Qik në ka le, po ku është qik o djali? Po, po, ajo hajde, kë? që tonë. Kur vjetëve nuk ma ka marrë menja që tanë skenë më këta të artist, një duar të fitje për shkotë po ja, jetë të vitë, e vitë të shumë artist, që në vjetën artist. Ja, ti të dhe një jubilat, ti është më që të lipo, po ki pati më të mirë. Ty dëshiroj shëndet e punës të kësaj. Faleminderit, kujtesë të gjithë në njerëzve njerëzve. Faleminderit nga Mali Shehu, faleminderit në i po, Para se mu largu për skenës, për këtë rastin, me ju tregu minuse tradicionale, ja dham një defile pak ma herët, do të hala në për disa fshatra të Malësisë Prizrenit, mi thonë, përdoret kjo, kjo lloj grimi, edhe kjo lloj veshje. Hajde në skenë, hajde në skenë, opa! Kjo është nusja tradicionale e dikurshme, po hala e përdorin e për disa fshatra të thella në Alta Tjepo një Prizren. Me të me këta në nusë të kënë saj. Unë po largohem me kështë në nusë. Faleminderit shumë.